Kandidati LSI-s në Kukës Apostol Goçi nuk do të jetë pjesë e parlamentit të ardhshëm. KQZ miratoi tabelat për mbledhjet e rezultateve, por me gjithë dyshimet e partive opozitare nuk pati asnjë përmbysje numrash. Kandidati i djathtë Alban Zeneli, i treti në listën e Partisë Demokratike, e siguroi mandatin me një diferencë minimale votash. Bashk me Kuksin, KQZ miratoi tabelat për mbledhse edhe për qarkun e Beratit, Korçës, Vlorës dhe Dibrës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të miratoi tabelën për mbledhjet e rezultateve për zonën zgjedhore qarku Dibër bashkëfitur këtij vendimi. Kush është dakord me aktin? 4 vota pro miratohet. Të njëjtën pritet të voton 7 qarqet e tjera. Rezultati final mbetet 84 mandate për të majtën dhe 56 për të djathtën, por ngërçi vërtet në KQZ lind pikërisht pas këtij momenti, kur Komisioni Qendror Zgjedhor duhet të shpërndajë mandatet për parlamentin e ardhshëm. Në 24 i kodit zgjedhor thotë: Konsiderohen të miratuara kur votojnë pro jo më pak se 5 antar të KQZ-s. Vendimet lidhur me shpërndarjen e mandateve për çdo zonë zgjedhore. Por në tryezën e KQZ-s kanë mbetur vetëm tabelat me emrat e antarëve të propozuar nga opozita. Kjo pas shkarkimit të një anshëm të antarit të propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, Ilirian Muho, i cili nuk ka shkëputur çdo lidhje me komisionin. Ai është vendosur në tavolinën ku qëndroi përfaqësuesit politik të partive, duke mbrojtur aktualisht interesat e LSI-s. Gjithsesi, partit ka një rrugë të shkelur për ta kapërcyer ngërçin. Një vendim i KQZ-s me 4 vota për pamundësinë e marrjes të vendimit dhe aktivizimi kolegjit zgjedhor. Kështu çështja për palët do të konsiderohet zgjidhur në një farë mënyre, megjithëse për ndërkombëtarët, kjo nuk është rruga ideale e certifikimit të rezultatit.